Më mbrëmë të ndërruar teleshikues, ju flas nga një studio improvisuar në cilin një personazh shumë i njohur i po i quaj tranzicionin shqiptar këtyre 20 ditëve, por goxha i njohur dhe përpara tyre, një personazh i cili ka një jetë shumë gjatë, një jetë që fillon thuajse në moshën 14 vjeçare kur ose 13 vjeçare gjysmë 14 vjeçare kur ndërsa çeta partizane kalonte në qytetin e tij, ai vendosi t'i bashkojë këtyre këti formacione dhe që nga e kopra, që nga moshë 14 vjeçare deri sot, sa Brigodo mbetet një nga protagonistët e shoqërisë dhe historisë Shqipërisë së këtyre viteve. Zoti Godo, më mbrojmë, mirë se keni ardhur. Faleminderit, s'kishe që thoshe më shumë për mua. Në fakt e nisat tek 14, tek mosha 14 vjeçare, 13 gjys 14 kur ju keni dalë partizan, një histori mjaft interesante, por doja ta nisja pak më herët. Familja juaj është një familje e njohur në Delvin, ju keni lindur në Delvin dhe fëmijëria juaj është e njohur nga po quaj personaliteti i dajeve tuaj, njëri prej cilëve ish ministri i Brendshëm për ca kohë e tem Toto. Si ka qenë fëmijëria juaj në Delvin? Mendoj shpesh për këtë. Në që kuptim? Tani jam i ngeshëm. Dhe sa më tepër kalon koha, aq më shumë habitem me atë djaloshin në Delvin, me lëvizjet që bënte, me dëshirat që kishte. Po duket se si fëmijë kam patur një lloj prirje prej kaçaku. Në që kuptim? Kërkoja gjithnjë gjëra të reja, toja të dilja në rrethi. Ndërkohë Delvina ishte një gjë, besoj, një qytet fare i vogël me një rrugë vetëm. Delvina është një qytet historik, po është një grop në mes të maleve. Në përmjet saj kalon rruga Gjirokastër Sarandë që i jep gjallëri. Por thash që kisha një fëmijëri kështu, le të themi, mjaft dinamike në kërkim të gjërave. Dhe ne ishim një familje mjaft e lidhur, i matë, ndjes pas të ishte njëri hierëndë. Rallë herë mund të ndodhte të të kalon të dorën në kokë dhe kjo është me shumë të aqë mund të bëndë. Ishte edhe një lojtë traditën atë kohë që prindrit ishin hierëndë në raport me fëmijët? Do me thënë të imbanin të erbje, të tregonin autoritet ndaj familje. Kryonin një distancë, po. Dërsa nëna ishte ajo që në kanë zitur të gjithë neve, që gati kërkon të edhe gjera të pamundura, kishte shumë guxim, shumë kurajo, dhe donte me dojë mos që ne të bëheshim diçka, dhe nuk linte rast pa na nxitur. Ishim një familje qetë, pa probleme, ishim në gjendje të mirë ekonomike, që u shkatrua pastaj, duke nisu në lufta italo-greke. Shtu që... Qëto me thëmë t'ishe në gjendje të mirë ekonomike në atë konë Shqipëri? Ishe në gjendje të mirë, do të thotë të kishe 1000 krerë dhënë, si që kishte i matë dhe disa bache e ara, ako edhe disa të ardhura. Tere mund të thoshje se ishe një aga, si që përdore i termi atere. Këtë mund të mbaje familjen, të mos ishe i shtërnguar në ushqime, të mund të prisje miqtë, të bëje detyrimet e tua shoqërore. Të bëje një jetë pa vështirësit që mund kishte jetë. Deri këtu shkon të jetë, nuk kishë kërkesa. Më tepër. Më tepër. Si ka qenë raporti ju keni pasur me daja tuaj? Ta është një familje shumë e njohër, familja Toto, njëri prej cilve në atë kohë tem Toto ishte dhe minister i Brendshëm gjatë qeverisë që quhet, ka mbetur e quhetur qeveria e Trimit, qeveria me difrashrit. Historia e vërtetë e kësaj familje nuk njihet aq. Kemi të bëjmë me burra dhe gra të fortë, kurajoz të guximshëm. Ishin Gjirokastrit? Jo. Janë Pergonatas. Të Belenës. Në fisi vjetër i Pergonatasve që i këndohet o mojzonje Pergonate. Janë, do me të në kanë një histori gati 200 vjeqare. Këta ishin 4 vlezër, ishin të 4 me karakteret të ndryshme, por që ndronin bashkë. Ishte e temi që ishte aje që gjykonte dhe merte vendime, ishte i Smeti, një njeri shumë i gjallë, me kultur, gazetar, polemist, që ushqua me të vërtet në kohën e tij dhe luajti një farë rolin e emancipimin e gazetarisë dhe të rinisë shqiptare. A ishte edhe në trupi Luan, ishte njeri shumë i gjallë, që krejti ndryshëm në e temi.
i dyti, Tasimi, a ishte njeri thjesht, që merej me trekti. Po me qënë se këta të tjerët mireshin me pun të ndryshme, a ishte disi edhe baza ekonomike e familjes. Do me thënë që a i që siguron të lekët... Dhe për tjerët. Jo, do me thënë sa për tjetuar, kështu se nuk vëmë pasurin të vërtetë. E katërti pas ta ishte Selahudini, që ka një histori më vete, që u pushkatua me grupin e deputetëve në 26-ën. Kur u vranë këta tre totajt, në 37-ën më isha 8 vjeqë. I kam të ngulitur në kujtes, po s'mund të them se di shumë gjëra rreth tyre. Dërsa pas taj... Çfarë keni të ngulitur në kujtes? Çfarë keni të ngulitur në kujtes? Për shtypjen e madhe që të bënin kur i shihje, gjallërin dhe burrin e tyre. Do ta, unë gjykoja si një 8 vjeçar. Si një fëmijë, po. Po, me që më pyet e them, po. Kjo ishtë që kisha të bëja me njerës të fuqishëm, me njerës para të cilve mund të të bije në gjunjë. A mendoj, realisht, edhe nga ai perceptim që keni, po dhe nga bisedat e mpasme, cila ishte ideja e Temptotës që tentoi të rrëzonte mbretin Zog në atë kohë? Tani me çka kam dëgjuar unë në familje. Po. Edhe nga letrat që kam parë. Kur Zogu e shkarkoi këtë si ministër të brendshëm. Pa që rreth ti në Delvin ku e kishte çuar si në një lloj kufizimi kështu, s'mund të quajmë internim, po. E ruaj në rojet. Pa që rreth ti filluan të lëviznin dhe të komunikonin njerëz që ishin të pak naqur atëre dhe që do donin për mbysin e Zogut. Zogu gjeti një rrug dalje. Ishte mjafti zoti për këto gjatë tërë kohës ti, që ta dërgonte me gradën nën kolonel në Itali në një shkollë ushtarake. E temi e quajti një poshtërim këtë, nuk mund të binte në një nivel të atilë. Ndofta e kishte në mëndje kryengritjen, por ishte ky fakt që kishte bënde me personin e ti, që e nëziti një natë të thoshte, tani, mari marmët. Po. Thiri vëlezi dhe ata i thanë si të thuash ti. Me gjithë që ismeti, eve, për shembul që një njeri liberal në mëndja, nuk qenë... Kishtë mbështetës? Po. Kishtë mbështetës kapitenin e gjandarmarisë Gjulbegun në Delvin, disa të tjerë, një toger shtupani që pastaj vdishë në kratë i smetit. Më dhe në këta mbaj mëndu unë. Po. Dhe thuaj se kishte lidhje me këta bajraktar të Veriut. Një lidhje që nuk arriti të konkretizohet. Rishte fjala që ditën që do të shpalte kryengritjen ky, do të bashkoheshin, do të nisnin lëvizjen edhe bajraktar të Veriut që ishin kundër Zogut. Ishin kundër, po. Pastaj që ta mbyll këtë se kjo është një histori më vete, duket se pati një tradhtina një person në Vlorë. Ju tha, Vlora është me ne, Vlora u bashkua, dhe këta ecën lirisht si në paradë. Dhe në salari, në malin e Dhëmblanit, ranë në pritë. Po. Dhe atje u vratë Tasimi, atje u shpërndanë këta. Ishin nisur si, i thonë një fjale si në dasëm, ranë në një pritë të bërë, edhe u shpërndanë. Të nesërme, nëse të pas nesërme, nuk e dijetemi vrau vetën, se e quajti të dështuar kryengritjen, dhe ishte njëri që merte përgjegjësimi vete, dhe atë gjeti si rrugë të vetën. Ismetin, që kishte miq në Himar, deshën ta hidhni në Greqi që të shpëtonte, a i vendosi të dorëzoj të delte në gjyqë në mënyrë që të vërtet të idhë të poshtë, thashethemet që filluan të qarkullonin, se ishte një levizje fashiste, pa. Ose se ishte një lëvizje komuniste si u interpretua në Zogu. Po. Ky donte të tregonte ç'ishte kjo në të vërtetë. Të hiqte akuzat, çpifjet që u bën ndaj vëllaut të tij dhe lëvizjes. U dorëzua, u dënua me vdekje dhe pra ajo pastaj është një histori më vetë, ajo varje e tij, qëndrimi i tij paralitarit. Ishte edhe ai i totajve, duhej të vdiste duke lënë emër. Tani, Blendi, që të mbaroj me totajt. Thash që kur ndodhi kjo, unë isha 8 vjeç dhe kam të skalitur në memorie disa gjëra që nuk shlyhen.
por që do të ishin ollë si tani që do të aqonin gjatë bisedën tonë. Do të them vetëm këtë, a i që kam njohur unë, kur isha 15-16 vjeç, ishte Selahudini. Dhe ishte njeriu më i mirë që kam njohur unë. Ishte njeri me kulturë të gjerë, kishë mbaruar dy fakultete në Torino për fizikë dhe për shkenca politike. Ishte njeri i librave, i ndryshëm në vlezrit e ti, por njeri zemërgjerë, i hapur, dhe për të nxjerrë diçka në mua, si lejta mamë, si kur t'ishim bashkë moshatarë, ndante të gjitha gjërat me mua. Dhe kështu gjatë dy vjetëve, ai u bë për mua një njeri që nuk e kam ndeshur më njerë. Përse u pushkatua Selahudin Toto? Për një akuzë falso si agent i anglo-amerikanve, si që i akuza edhe për deputet të tjerë që u dënuan me të bashkë. Ndërko? Ndërsa unë në mardhënjet e mija me të, e di mirë se që ishte aji dhe që kërkonte. A ishte një demokrati stilit, le të themi anglesë, përndimor, që më thoshte gjithë një, pse i mbyllni këto punishtet e këto dyqanet, leni të jetojnë, ishte për një demokraci parlamentare të tipit britanik. Britanik. Deri këtu shkonte aji. Tërsa to, ajo akuza e përbindshme, ajo hynte e delte në ambasadën angleze, në ambasadën amerikane, si shumë intelektual të tjerë të asaj kohë. Dhe si deputet. Por si shte njeri që mund të binte në ato ujra, të bëj agent, fjalla vjen. Dhe ishte përbindshme të mendosh për një njeri të atil një gjithë. Unë, po të regoja histori të mijat personale me të, do të vërtetoja të mamë këtë. Që s'kish asgjë të vërtet në atë akuzë. Ashtu si që kish asgjë të vërtet edhe për Çelën e për deputet njerës të tjerë të shkjuar që u pushkatuan bashkë me të. Sepse, si pas meje, ishin në listën e Jugoslave për të likuiduar si shtres intelektuale dhe njerës influent që mund të ndikoni në politikë në Shqipërisë. Dhe u leminuan për t'i hapur rrugën sundimit absolutë të mërafsh. Për të mos patur më intelektual dhe njerës influent në Shqipëri. Dhe kjo u shtri pastaj edhe në rrethe. Zoti Godo, gjurmët e parat luftës me sa duket në Delvin kanë qenë ato të luftës italo-greke, apo jo? Si e mbani më në luftën italo-greke? Kam disa ngjarje komike të asaj kohë, po së është ashtu të njëna. Por jo, mund të flasë në përgjësi për këtë. Të themë që populli e priti me abi dhe me një loj zemërimi këta. Dhe populli në tërsi nuk u pajtua me këtu. Është e vërtet që Italia kryoj këtu një mirëqenje të përkoshme dhe të letë. Që rriti standardin e jetesës. Mund të aje të gjeje makarona, të gjeje marmelat, gjera që më parë shumë njerës i vuane në Shqipëri. Sepse, mase do flasim për kohën e zogut, po them që një në akuzat që mund t'i bëhet zogut, në qofë se mund t'i quhet akuzë, është ajo që e lakë të vënd në një varfëri të erë. Dhe kishte me të vërtete, dhe në Delvin, ku shahun në lagjen ti me njerës që vuanin për buk në gojës. Tani, unë ngritën kazanët e ushtris italiane për të ushtyver dhe u kryua një loj euforie se për ndryshon të jeta. Por jeta në të vërtet ndryshoj për nën punësat dhe për gjerarkët fashistë. Për ata që hynë në shërbindë, ata këshin... Ndërkohë që për tjerët nuk padin në nëshim tërës? Dyqanet të veçanta, e rogat të veçanta, e saltanet, e thirje, e balo, e tjera, e tjera. Për ata u kryua një loj paradizi këtu. Por theme edhe ata shkuan dheri një farë vëndi, sepse e pan që po shkëputeshin në vëndi dhe në populli tyre. Ndërkohë, lufta italo-greke, qëfar... Lufta italo-greke ndërpreu ato operacione ekonomike që kishë nisur Italia të bënte këtu, se nisin të vërtet të bënte në Tiranë një loj qyteti me stilin fashist, të bënte disa rrugë për nevojat e veta strategike, që të mund të vinte në nëshfrydzim si duhet Italinë dhe Shqipërinë. Kjo është e drejta e tyre më në fund, është e një vënd që e pushtuan, nga i cili duhet të nëzirnin disa përfitime. Kjo është. Tani lufta italo-greke i ndërpreu këto. Italianë si që dhjetë erdhën deri afër Beratit. Ishte një luft që zgjati një dimër të tërë 6 muaj, la gjurëmët e veta. Vetëm një gjë mund të thuat që
Grekët kanë ardhur edhe dy herë më parë në Shqipëri. Dhe kur kanë ardhur, kanë bërë mizorira të përbindshme. Në vitin 1914? Edhe më parë. Edhe më parë, po. Ndërsa kësaj here, shkuan në harmoni të plot me popullsinë. Ju e mbani mend hyrjen e grekëve në Delvin? Unë erdha në Tiranë. Po. Pa hyrë grekun, ne me nënën e me gjithë familja, erdhëm në Tiranë. Që të mos na zinte pushtimi grek aty. Kështu që... Ishte hera parë që vinit në Tiranë? Jo. Unë në Tiranë kam ardhur për herën e parë në vitin 41, u regjistrova në gjimnazin këtu. Po. Dhe vazhdova deri në klasin e tretë, edhe aty mbarojnë studimet e mia. Kështu që e njëja Tiranën kisha qenë. Si ishte Tirana? Jo, më falë. Po. Më falë, këtë drejt ti, po të ndjekim rendin e ngjarjeve, se lufta ishte në vitin 40. Por unë kisha ardhur njerë më përpara vizit të dajot në Tiranë, me nënën. Po. Do me thënë, e njëjat, kurse kjo që të thashtë tani, gjimnazi vjen më mbrapa. Si ishte Tirana në kontaktin tuaj të parë me të? Në qovë se mund të shije kavajën në 25-ën. Po? Pa ka shumë ashtu ishte Tirana. Po ato që mbanë mënd një fëmi, unë mbaj mënd kajsita, kulloret, e këti unë këto gjera që... Që lënë më shumë bresë, sa? Por ishte një qytet i ndërtuar kryesisht me baltë, kishte disa ndërtesa prej guri e kodium, po nuk ishin aqë të shpeshta, kishte pazarin e vjetër, kishte disa restorante, ëmbëltore, kafene, këto pas taj erdhen u zhvilluan më pas me hyrjen e Italisë morën vrull. Po. Filloj të gjallëroj të rektia. Kishe një lojete tjetër. Po. Ndërkohë ju erdhët në Tiranë vitin 1921 në gjimnazën e Tiranës, ku keni zhvilluar tre vite, apo ja? Po. Cilët kanë qenë njerëzit që mbani mend nga jo kohë? Kontaktet kryesore? Po, janë shumë në bashkë moshatarët e mi. Të rriti kujtoj të anjeti për mend bëhet një liste gjatë. Po, është kjo në të vete. Flasë nga ta që patë një karierë. Deri në vitin e dytë të gjimnazit, unë eca mirë. Pasaj atje fillova me Lëvizjen. Në Tiranë janë kontaktet e para me Lëvizjen? Po, në shtator të 22. Me cilët nga drejtuesit komunistë kishit kontakte në Tiranë? Tani këtu ka një gjë për të qeshur. Unë, familja ime ishte e lidhur me Lëvizjen. Motra, vllai, nëna, gjithë. Unë isha 13 vjeqë, kisha kundërshtoja me zjarë, isha nacionalist, nuk e doja komunizmin, kotë fare, nuk e di pse, nuk doja që vajzat shkonin në mbledhje. Edhe me mua kishin gjetur Belan, se qdo bëjmë, si do të zgjidhim punë e këtë ideali. Qëlloj që erdi në ilegalitet në shpinë tonë për një 2-3 netë në Kospirua. Në Tiranë apo në Delvinë? Në Delvinë. Në Delvinë. Dhe rinte në dhomën e pritjes, si ilegalë. I thanë, meru një qik me këtë djallë se kemi gjetur Belanë. Dhe i më thiri atje, dhe më bindi brënda në gjysëmore, dhe unë ngrita i dhashdorin, thash jam me ju. Dhe bëjtë gëzim në familje se sa bëri u bëmene. Që atje nisi kjo. Pastaj erdha në Tiranë këtu, nuk e di si mori kontakt me mua Skënder Begeja. Është një njeri që me të vërtet e kam admiruar në atë kohë. Ishte njeri qiltërt, gjanan njeri. A i më bëri mua përgjegjës të rinis atje, bile u shtriva në tre paralelet e gjimnazit, isha unë përgjegjës i grupeve që bënin rezistencë. Kjo u morëm pasta jo... Në atë kohë në gjimnazin e Tiranës ishte edhe Ramizalien, mos gaboj. Jo, a i është pak me i matë se unë, a i në qofë se ka qenë në vite më superiore. Dhe u morëm pastaj me ato gjerat që ju bën një onë shumë të madhe dhe që nuk e vlejnë. Jo aksioni i telave, jo demonstratat e këdi unë. Kjo është historia ime në Tiranë. Ndërkohë këthujet në Delvinë, ku ndetet pak kosëp se u bashkuat me formacionet partizaneve. Tani në Delvinë anë e u detyruam të iknim, se në lajmëroj një gjandarë në thanë do t'ju internojnë, edhe i ikëm, shtëpin në e dogjën e këdi unë, dollë me që kishin veshur, dhe shkuam në Pandalejmon, në një fshat të Delvinës. Atje, për të rënë shkurt, kaloi qeta e rinis Gjirokastrës, me qënë se motra dhe vllai më kishin dalë partizan që më parë, jemi familje partizane e mirëfillt dhe shumë e vjetër.
Atje u bashkova me të qetën. Urdha? Në cilin vit? Në, ka qenë saktësisht në datë, në 15 korik të 23. Po. Dhe që nga kjo ditë, e deri në nëntor 24-s ju vazhduat? Jo, deri në majt 25-s, unë u shkëputa krejt në familja, se u bashkova me një batalionin Baba Abbas Tepelenës, edhe pastaj vazhdova gjatë 23 muajve shtektimet e mija me këtë repart, krejt i shkëputur në familja. Sa serios mund tjetë një 14 vjeçar? Është i rrezikshëm. Përse është rrezikshëm? Sepse nuk e nje frikën, nuk e nje të keqen. Për shembull, unë para se të merja një plak të lehtë, nuk e dija që plumbi të shkon. I tillë është një 14 vjeçar, 15 vjeçar. Po është vështirë 16 vjeçar. Pastaj fillon e mendohet. Është vështirë për një 14-15 vjeçar që të bëj një jetë po e quaj të komitit një sens apo të Jo, i bën ball mirë. I bën ball mirë? Është i pandijshëm ndaj vuajtjeve. Kjo mvaret tani një çikë. Ndërkohë ju militonit dhe në jo, organizatën e partisë. Një minutë. Doja të thoshja këtë që duhet të ketë një shtytje të brendshme, se mund të jetë edhe në një djalë frikacak. Që po. Që s'do të dalë në shtëpi, që nuk do të lagët në shije, ku e di unë. Ndërsa unë isha në ata tipa që i kërkonte këto gjëra për të treguar veten se është. Ju ishit antari Partisë Komuniste ndërkohë? Unë jam bërë antari Partisë Komuniste në shkurt të 44-s. Ishin 4 antarë të shtabit kompanisë. Komunistë, unë isha i pesti. Se isha një... Sa kozë gjati aventura ju e në Partinë Komuniste? Deri në cilin vit? Unë pastaj jam përjashtuar, do më thëna 27-a, në 52, në 53, gjati më duket se i bje 7 vjetë. Në. Po, edhe pastaj ju përjashtuan? Po. Në vitet që keni luftuar, cilët kanë qenë drejtuesit komunistë që keni pasur kontaktet më të afërta? Cilin keni njohur nga afër? Kam njohur disa, po le të themi kur bëheshin aktive të partisë më pas në Jugoslavi, kur ua kishim ngen këtyre gjërave, në Kosovë, jo Sadik Bocaj, një këti unë, ndofta dhe Ramizalin, për nuk e mbaj më të mirë. Tani, unë isha një zëvëndës komisar kompanije, e me thënë i rangu të ullë politik. Veç duhet ditur një gjë, që zëvëndës komisarët ishin njerëzit më të fuqishëm në ushtëri. Përse? Ata ishin sekretarët e partisë, ata vendosnit për kuadrat. Dhe kjo ishte e nëndëshme. Deri këtu shkoja unë si rang në atere në ushtëri. Më takoj që të breth tërë vëndin, do e mos. Sa? Po, më falë. Duke u këthyër rotull disa herë. Po, në qofë se e matim kështu si larkësile, të themi na koni spoli në Shkodër. Po? Pastaj në Maltëzi, pastaj në Bosni, pastaj në Kosovë. Sa reale ka qenë lufta? E që i quëtë lufta partizane. Kjo do kohë të diskutohet blendi. Unë të një përfitoj në zëmërgjërësia të ndë, të them se kam në botim një liber që do dalë brënda shtatorit për luftën. Ja munduar të them atjet të vërtetën si që shihte një partizan në atë kohë. Si e ndjende. Dhe aji që do marrë këtë liber në dorë, mund edhe të mështroj pyetjen, mërti zotni, në qëkra je? Sepse, them të vërtetën duke e lën disi në dorë në lexusit, ta qmoj vetë si ka qenë lufta, si u manovruan gjerat, dhe si duhet ta gjykojmë. Dhe kjo ka një rëndësi shumë të madhe. A ka qenë një kosisht dhe një luft civile, kjo luft, në t'i godo? Ka qenë pjesërisht luft civile. Qëto më thëmë pjesërisht? Drejtimi kryesor ishte lufta kundër armikut, okupatorit, por në të njëjtën kohë, duhet ta zgjesojmë ata që bashkëpunojnë me armikun drejt për drejt, e duhet ta zgjesojmë edhe ata që eventualisht do t'jenë kundështarët tanë nesër. Sepse në pak luft ka pasur dhe ndaj atyre që nuk bashkëpunojnë. Kjo tani si ka lëvizur në ndhe, kjo do kohë të regohet. Dhe mund të regohet disi në një liber. Me qënëse ju thoni që keni lëvizur dhe për te i kufive të Shqipëris, për në Kosovë dhe më pas në Bosnjën, mos gaboj,
formacionet partizane luftuan deri atje. Përse trupat partizane shqiptare hynë në Kosovë? Dhe a ishte kjo një tentativë për t'ia lënë Kosovën Titos? Shikoni. Kjo është një akuzë shumë e vjetër dhe e gjatë. Unë mbaj mend kemi ndenjur atëre 4 muaj në Maltëzi. Po. Në një dimër të ashpër, që ishte një dimër i veçantë. Po. Pa ushqime, pa veshmbathje, pa fishek, dhe cili ishte shkaku? Pa mjekime. Jo, ka rëndësi ta them këtë. Po. Sepse u abandonuam. Na quan atje të bashkëpunonim me shok me divizionet malazeze dhe ju për të penguar tërheqjen e gjermanëve. Ne ishim na kjo, na e djata e rrugës që shkon lart, divizionet malazeze të ishin na e majta. Ishte një teren shumë i vështirë, tash 4 muaj, në kushtet që përmënda, plus tifon e morit të kuq. Kishë një sëmundje shumë e rezikshme dhe që tepër e përhapur. Dhe nga cila me sa di unë, vetëm nga brigata jonë vdiqin nja 60 veta. Por të gjitha këto si ka shkruar njeri nuk i ka zënë njeri në gojë. Kjo ishte në Maltëzi. Pastaj kaluam në Bosnë, gjithë një ndjekje të armikut, në Kosovë nuk qytë. Duke na ushtyer me prallën se brigata e 6 është caktuar të vejë në Berlin. Dhe asnjëri në ata, në shokët e mi atje nuk e dinte ku ishte Berlini, ku binte dhe sa kohë duhej. Pra ju thoshin që do vazhdoni deri në Berlin? Pastaj na ju mund të jeste disa vjet për të arritur në Berlin. Pastaj u kthyem në Kosovë. Atje është atje ishte një parajs, sepse mund të haje gjëra që i kishim parë vetëm në ëndër gjatë 2 vjetëve. Ishte një mikpritje të pa shëmbël të qytetarëve kosovarë, me shpresën se hyrja tonë atje do të thoshte çlirim për ta, ndërsa u vërtetua krejt e kundërta. Kosova ishte shitur, dhe këtë e the me gojën plot, dhe le të thonë shtë duan të. Disa gjëra i kam jetuar në kurizim tim, kur na quan fjala vjen të ndiqnim kosovarët e haratisur në Mitrovicë. Po. Kur më të regoj plaku ku banoja atje në shpi, pusin ku sërbët kishin hedhur 14 veta në fshatin në pus. Dhe kur na përdorën neve për të nënshtruar Kosovën. Në Mitrovicë unë kisha 70 kosovarë në repart. Kur më mbritëm në orë, kishin betur vetëm 3. Të tërë ikën, se e panë që natën vinin listat na UDB-ja, këta transferojnë në Banat, i mernin dhe i pushkatonin pak mëtej. Dhe ata që ishin kosovari dinin këto punë. Dhe diçka filluam të ndjenim dhe ne. Dhe atje kanë filluar për mua tronditjet e para politike. Dhe më tërë që po bëhet. Në fakt, se po silemi qëtu me vlezërit tanë. Në Kosovë drejton të UDB-ja në atë ko? UDB-ja ka drejtuar gjithë një në Kosovë. Ata me UDB-në e kanë qeverisu Kosovën. Nuk ju është dashur në një policie e madhe. Ku qëndruat në Kosovë? Unë kam qëndruar për një kohë në Mitrovicë, pastaj në Shtimlje, një 3-4 muaj, është një komune e njohur e Kosovës, kaluam në Prishtina, do me thënë kam shëtitur një qikë në për Kosovë, po kryesisht në këto dy vënde kam qëndruar, në Mitrovicë dhe në Shtimlje. Pastaj prej andej në qua në orë. Dhe në orë ndë një mderi në qërëshorë. Po në orë qëpanit? Një brigadë e tërë partizane? Po. Pra vinit vërdalë për Balkan? Nuk ishte vetëm një brigadë, ishte një divizion. Një divizion, vinit vërdalë... Brigata e tretë ishte në res një fjala vjenë. Vinit vërdalë për Balkan pa e ditur përse? Jo, ndofta atje duhet të loznim një rol, sepse kishte disa njerës të aratisur në Makedoni, njerës që kërkonin, nuk e pranonin këtë... Shqiptarë të aratisur? Shqiptarë, Makedonas, nuk e di se qëfar ishin, se ne nuk në informonin. Vetëm në thoshin të regoni një farë kujdesi, rini, ushqeuni dhe pregatituni për të parakaluar në Tiranë. Dhe jemi këthyër në qershor të 25-ës këtu. U vendosën në Tiranë? Po, jo. Erdi divizioni këtu, pastaj u shpërnda në një pjesë ndë një në Korçë, fjalla vjen, ne shkuam në Korçë. Për para kësaj, ju keni thënë në disa herë në kujtime tuaj që kontaktin e parë me Enver Hoxhën, flasë në distancë, keni pasur në kongres në përmetit. Si ka ndodhur? Gjatë asaj kohë, unë i pat atakuar më pas, pas shlirimit, këta drejtusit e tjerë të lartë, me përjashtim të tre vetave,
Enver Hoxhën, Hysni Kapon dhe Ramiz Alin. Këta nuk i pash kur në njerë më afer se 50 metra. Pa. Tani në kongresin e përmetit unë nuk isha delegat. Unë u qova atje për të marrë pjesë për një kurs që bëj për zëvëndës komisar. Pa. Kur shkuam atje, u pa që po vinte operacioni Gjerman dhe nuk do bëj kurs, edhe tërpuna imi atje ishte të bëja rojet e kajo ura lëkundëse që lidhte përmetin atëherë. Pa. Pa ta rast të shikoja në Verogjën kur doli në sala e kongresit, e pash me ata admirim që mund të shohë një partizan komandant. Ju e dinit që a ishte drejtusi luftës? Që ai ishte komisari përgjithshëm, komisari shtabit përgjithshëm, dhe udhëheqësi partisë, është të shpallur në maj të 44-s. Eksaktësisht në ditët e kongresit përmetit? Një muaj para kongresit përmetit. Atëherë erdhi direktiva në tërë organizatë. Po deri atë ditë, kë njihnit? Asnjëri. Po si asnjëri, si luftonit? Por njënë më ata që ishin komandantët më imediat. Po kishte... Ose që dëgjuar fjala vjen me Metsheu. Po ose kishte, që dëgjuar kishte në një koordinim, zoti Godo, apo thjesht që ta lufton të ku mundej? A kjo është një gjë tjetër tani. Si është? Them që kur nuk kishte operacione armike intensive, si që operacioni Dimër dhe operacioni Qershorit, kam përshtypjen se kishte një komandë të përgjithshme që drejton të brigata. Ti do shkosh këtu dhe do bësh këtë, në bashkëpunim me këtë. Pa. Ndërsa gjatë këtyre operacioneve, s'ka egzistuar. Është një fjalë që më ka thënë një turk që pretendon se është shqiptar, omete për vete. Pa. Këto fjalë din të shqipa i turku, generali turk. Edhe çdo repart tani duhet të bënte ndërman vetes vetë. Dhe niseshit lëviznit vetëm për të mbijetuar? Për të kaluar operacionin, me sa më pak dëme, për të shpëtuar. Qëllon dhe që shpërndajshit në shpite fshatarve? Blendi, ne i kemi hirë një teme shumë të gjernë. Qëllon dhe që shpërndajshit në përshpit? Po të shumë të në kohës. Në shumë të kohës shpërndajshit? Dhe mos do të, kur bëndimër, kur është, ose është vape pa durushme. Fshatari ishte baza. Rikthe... Pre andej në zire i ushqimi, edhe një pjesë e vesh mbathjes, edhe shumë gjera tjera, pa përkrajen e fshatit, lufta nuk mund të bëj, kusë si. Tju rikthem dhe njerë një pyetje tjetër që ka një loj e peshe. A e dini tju se qëfar vendimesh po mereshin kongresin e përmetit? Jo. S'kishe asë një ide për atë që përmetit? Jo, u shpal vetëm e që u kryua qeveria, u e mërua komandanti përgjithshëm, do vendoseshin gradat në ushtëri, dhe unë jam njëna oficerët që ka marrë gradën një parë. Qëfar grade morët në atë kohë? Nën toger. Atë grad mora dhe me atë mbeta tërkohën. Pra ende sot jeni me gradën e nëntogerit? Po, i dekretuar në përmet. Në 1924-ën? Po. Zoti Godo, në 25-ën ju kthyet në Tiranë, për në qershor të vitit 25. Si ishte atmosfera në Tiranë në 25-ës? Fest. Populli gëzonte. Partizantë ishin të lumtur. Kish vetëm një shqetësim që diku në një oficer bënte në një vrasje për punë vajzashme. Që do të më vrasi për punë bajtë? Dëgjoj është një herë pasere pisqolla në Tiranë, Krisma Armësh. Të gjithë shpresonim se do të niste një jetë e re, do të nisnin punë të reja. A kështë filluar reprezalja ndaj drejtuesve nacionalist, ose intelektualve nacionalist, apo ju nuk e kuptonin? Ajo e si gradualisht. Pa. Në fillim u bë gjyqi special që u dënuan ata që u quajtën kolaboracionistë. Deri këtu mund të them se këtë e pranonin të gjithë. Sepse ishin një atmosferë. Me përjashtim të atyre që u prekën drejt për drejt. Pastaj, kur kjo filloj të zgjerohej, ku burgje dhe etusia thithën gjithë një më tepër njerës dhe njerës të qmuar, atëre, sidomos ata që kishin mend, filluan të mendohen se që po bëhet. Ju thatë që divizioni u shpërnda, mas pak kohësh në Tiranë. Me qëfar u morët ju? Që nga i moment. Një nën togerë, 16 vjeçarë. U kryua ushtria e re, do me thënë regjimentet. Edhe unë shkova në Korçë, atje në Lëviza, na një repart në tjetërin, më në fund përfundova në funksionin më të ullët si komisar i kompanisë ndërlidhjes të regjimentit nëndë. Aty pastaj në 28-ën, më nëzorën në lirim si elementi pa dëshiruar. Përse ju nëzorën në lirim? Nuk isha unë i vetmi. Ishte një listë më duket me 110 oficera. Po përse i pa dëshiruar? Tani unë them, Karshimeja u sollën drejt, kishin hak.
Unë kisha një kunat të aratisur dhe unë bashkjetoja me motërën time dhe me dy fëmijët, me gruan e ti dhe dy fëmijët, ishin në traime dhe një patë e mi. Unë isha nip i Selahudin Totos. Që ishte pushkatuar ndërko? Po. Do me thënë, kishin të gjitha arsyet të bënin atë që bënë që. Na 26 e mbrapa gjithë një unë kam ndjerë kujdesin e sigurimit për mua. Njërin pull mbrapa. Një, dy njerës, me provokimet të ndryshme, ku di unë. Kjo ishte atere në Korçë. Basi më nëzorën prej andej, këto tani janë histori që ndofta nuk i interesojnë shumë kujtë, por më pas doli që në kongresin e parë që këtë njeri vureni në një pun të thjeshtë se ky është kandidat për në Burgë. Unë smirja vesh fare atere. Bile në kongresin e parë mua më rikëtyje besimi se partia do ndryshonte. Do ndryshonte. Sepse Koçi Zoze ishte dënuar ndërkohë. Partia do të bëj mirë, të keqen e hoqëm. Dhe më hypi një gëzim e një euforisi ajo e tre vjetëve më parë. Që zgjati shumë pak. Si keni, me gjitha dhe shkëputem pak sekonda për spodet burgjëtare dhe rikthehem t'ju pyes se si ka qenë jeta juaj që nga 47 në vijim. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Sabri Godën, në cilën po të rrëfen eksperiencën e jetës tim mjaft patyshim mjaft intensive duke nisur që nga viti që nga fëmijëria, po kryesisht më me intensitet që nga viti 1943 në vijim. Zoti Godë thotë që në vitin 48 ju u liruat, u krijua një situatë. Si cila ka qenë jeta juaj në komunizëm nga viti 48 në pas? Tani, për ta kuptuar se që ndodhë me mua, duhet të them këtë. Nga një anë ishte e gjitha familja ime që vazhdonin të ishin oficera komuniste, këtë unë të tashë. Në anë atjetër isha unë që përbëja një përjashtim. Partia kishë një strategji të vetën. Po ta godiste një njeri, duhet të merte parasyshe dhe fisin. Duhet të vazhdonte me fisin. Ose duhet të ambronte deri diku për hirtë fisit, në qofë se fisi i duhej. Ky ishte rasti im, du me thënë, me njerëzit në nëna e në baba. Që ju mbrojtën për hirtë fisit? Jo, ishte një mbroje pa dukshme, por që kena ato logarit që bënde Mihal Bisha i kuadrit në Komitetin Qendror, ata që mereshin me këto punë. Kështu që puna ime shkoj deri atje, u përjashtova, dhe të përjashtova që nuk ishte jetë. Ishte si t'ishe një loj kulaku në qytet. Duhet të jetoj e izoluar në çdo gjë, të mos flisje me askënd, sepse për këdo do t'ishte kompromentojnëse. Po pastaj ka patur disa periuda zbutse të kohës komunizmit. Për shembull, kur u prishëm me bashkimin sovjetik, u bë një loj liberalizmi, u dërgua njerës në shkolla, njerën tjetërn, u dukë si kur do të kishim një bashkim të përgjithshëm të qytetarve, lufta e klasave do binte, e tjera, e tjera. Janë ato taktikat, një hapë para, dy hapë para, një hapë mbrapa. Kështu kam jetuar dhe unë. Kam punuar në tregti për një kohë të gjatë, kam patur gjithë një shumë kujdes të mbetem gjallë, sepse kisha një familje numeroze në ngarkim. Dhe këte i vura detyrë vetes. Të mos pajtojmë me atë regjim, bile është një budalëk të them, po, një nga shkaqet pse nuk ndoqa shkollën ishte sepse nuk doja shkollën e komunizmit. Na 29-a e mbrapa, derin 29-ën kam qenë një komunist që dhe lëkunde janë dhe i këtej. Na 29-a, na 50-a e mbrapa, kam jetuar ashtu si, le të themi, 70% e shqiptarve, duke pritur rënjën e komunizmit botnor që nuk do të binte kur. Dhe kjo ishte një angth i qdo nate dhe i qdo dite. Kishit shpresë si mund binte? Jo. Shiko, nuk mund të thuash se s'kisha shpresë. Po. Se mbajti një fjalim Eisenhoweri, për shemë tha, bota është në një pikë kryqe. Dhe kjo më dha mua frym për një javë me rallë, se kjo që thotë që është në dhëtë kryqe. Por javën tjetër binin gjërat. Pastaj binte, do e mos. Kjo ka qenë gënjeshtra, do me tënë që të mbante e gjallë. Përse u përfshit në letërsi? Urdha? Përse u përfshit në letërsi? Ishte një nga cmim... Do të të regoj sa më thjeshtë. Shkaku i par ishte Selahudini, daja im. Unë i shkrova një letër në Korça. Po. A i më shkroj me njerë.
Më tha, Sabri duhet të bëhesh shkrimtar. Nuk e di pse, i bëri, pse i bëri për shtypje. Për stili, pa. Dhe unë shkrova, ishta 17 vjeç, shkrova një tregim. Po. Isha në ushtri akoma, një vit para se të përjashtoj. Më duket ishte një revist që i thoshin letërsia sot, a letërsia jonë, nuk e di. Që botimi lidhje shkrimtarve. Ata e botuan këtë tregim dhe si që bënin më dërguan me postët disa inkurajime të forta që të. Dhe unë u vura të shkruaja 6 muaj me radhë, çdo natë deri në mëngjes, pastaj pata aq mendsa në krye të 6 muajve, një ditë i mora dhe i futa në furrën e sobës në korç. Se thash, me marzira të tilla do të është turp të dalë në pazar. Po. Edhe unë ndërpreja. Do me thënë, na 17 deri sa u bëra 34 vjeqë, unë nuk mora më me letërsi. Do me thënë, nuk shkrova në ingje, se për të ledzuar, kam ledzuar të rjetën. E kam filluar që kur isha 8 vjeqë me aventurat e Alen Pinkertonit, që është për mua libri më i bukur në botë, për të vazhduar pastaj të ledzoj të tërkohën. Ndodha rastësisht në një bisedë dhe më bëri shumë përshtypje jeta e Salibutkës. Dhe shkrova një artikull. Artikulli u pëlqye shumë dhe më inkurajuan, tha shkruaj libër dhe e bëra libër. Po. Dhe pati njerëz që e çmuan shumë atë si Skënder Luarasi me e të tjerë ku diun që. Do të thënë atëre fillova të shkruaja, por më ngadal. Më pas pash që shtëpia botuse ke zhvën në librat të në figurat që mund të shkruaj për ta dhe Ali Pashën. Zgjodha atë dhe pastaj vazhdon historia. Ishte e vështirë të shkruaj për Ali Pashën? S'kishte dokumenta, çdo gjë? Jo, tani... Përse ju të rohë Ali Pasha? Tani unë mora me këtë që mund të quhet letërsi... Dokumentare historike? Jo. Sepse ishte më pak e rrezikshme. Në qofë se bëje pak kujdes lidhur me dialektikën marxiste, ishte krejt pa rreziqe. Po. Më të në interpretimin e fenomeneve dhe të ngjarjeve. Kështu që ishte një teren shumë i mirë për mua. Të ishin libra që u pëlqyen me për Ali Pashën foli vetë 3 herë në Verhoxha dhe për mua u hapën shumë rrugë. Do me thënë, nuk u mora me aktualitetin. Kur e bëra këtë gabim, e pësova, me njerë. Pse? Sepse shkrova disa tregime për luftën që u cilësuan si de heroizim, si hedhje baltë mbi luftën nacional shtirimtare. U qova në një uzinë për riedukim atje dhe më hoqje drejta e botimit për 10 vjetë. Nuk mund të shkruaja më asgjë. Më të kisha vazhduar ashtu, do kishte qenë shumë mirë, do ishte ngrotë. Sa interesant ishte për ju Ali Pashte Pelena? Urdo? Sa interesant ishte për ju Ali Pashte Pelena? A i mbetet për mua edhe sot një figurë shumë interesante dhe ka dhe të tjerë që e mendojnë si unë. Janë një dy shkrimtarë të fundit Amerikanë që kanë shkruar për të, kanë shkruar libra për të. Vërë se unë s'kam qëtem më tepër për të. Po të ishte se do të azia me dorë, do të bëja një korrigjim, një frazë vetëm në fund. Që është? Që është se a i nuk i besonte as Vasiliqis. Natyrë mos besuse. Dërsa unë kam shkruar atje që e shikonte si, një, si të vetëmi njëri të ti. Që mund të kontaktoni. Ju thatë që keni pritur që prej vitit 49-50 keni pritur vazhdimisht rënien e komunizmit brenda vetes tuaj, natyrisht pa qenë. Si ishte rënia reale e komunizmit në 90-të? Kur e ndjet që kjo po ndodhte? Në 90-të? Po. Kur pash studentët në protest sipër te qyteti. Edhe shkova atje. Shkova një dy herë. Pastaj unë jam i sigur që do më pyesësh dhe për këtë dhe po i dalë për para. Pastaj u impenjova vetë në politikë. Pa. Unë pa ta shkruar një artikull, nuk e kam lezu, nuk e kam parë më. Shkrimtari dhe demokracia. Kjo me dhe vërtet bëri një përshtypje shumë të madhe në atë kohë. Dhe provokoj një replikë dritëroa gollit me njerë më pas. Po, nëse, tani dritëroj ndofta u shpejtua një qikë, se më pas dhe dritëroj, do të ishte në një mëndje me mua për këtë punë. Dritëroj është për parimtar.
Mbaj mend që më mori në telefon rreth mesnatës Petro Marko, që kishte lexuar atë dhe ishte i ekzaltuar. Dhe aty i lindi ideja bashkë me Vanjush Gambetën, i kam treguar dhe herë tjetër këto, që të formojmë Partinë Republikane. Përse Partinë Republikane? Cile ishte ideja? Në atë kohë po thuaj se të gjithë shqiptarët rreshtoheshin me Partinë Demokratike, tani, kishe forca kryesore. Tani këtë do them, për të qenë krejt korrekt me veten time. Unë e njihja Berishën, që më parë. Kur e kishit njohur? Kur ishte mjek ai. Po. Dhe kur unë merresha me shkrimin. Dhe kishim një lloj simpatie reciproke. Ai kishte një hatër mbetje pse nuk merresha unë me këto figurat e veriut, me Bajram Curin e Kodiun. Unë i thashë, dale, po të vi i koha. Do me thënë, në përgjithsi, ishim pozitiv ndaj njëri tjetrit. Kur filloi kjo lëvizje, unë i thashë Berishës, dua të hyjë në Partinë Demokratike. Ishte para herë që e them këtë, po s'ishte një sekret, erdhi rasti. Po. Ai më vonoi përgjigje në të vërtetë 2 javë. Po. Se puna mund të kishë marrë një rrugë tjetër. Nuk do isha unë ai që do kisha krijuar Partinë Republikane, do kisha hyrë në Partinë Demokratike, dhe si u zhvilluan gjërat atje nuk di se si do kisha. Si do shkonte, po. Ndofta kjo ishte shpeshherë më ka ndihur fati, ndofta kjo që rruga më e mirë. Pse e vonoi 2 javë përgjigjen? Ndofta ishte shumë i zënë me punë. Ndofta i dukesha unë një njeri me të cilin mund të mos i pajtoheshin tërësisht mendimet. Dhe cila ishte përgjigja që ju dha mas 2 javësh? Nuk pati përgjigje fare, se pastaj unë, në të vërtet, unë ndjeva disi i fyër, thash, tani që jam unë? Unë jam një farë njeri, kam një farë emri, unë mund të ndimoj këtë lëvizje. Pse nuk më përgjigjet, një, dy, dit, pes dit. Pse krijuat Partinë Republikane? Dhe unë njëherë marrë në telefon, Blendi. Njëherë të them. Përse nuk i them kur njeriu për dy. Përse krijuat Partinë Republikane? Pse zgjodhët të emër dhe cila ishte filozofia? Ku ndryshonte nga partia tjetër? Mua më pëlqen kjo. Domethënë, un kam qenë gjithnjë për republikanizmin. Un jam një admirues i Lincolnit, i Cromwellit, i figura i reformatorëve të mëdha të njerëzimit, i Mustafa Kemalit. Këta janë për mua njerëzit që më kanë të rëzirë më shumë. Ka pasur akuzat më pas me që dhe Ramiz Alia ka ndërhyrë në krimin e Partisë Republikane. Në mënyrë, Ramiz Alia ka ndërhyrë në gjitha punët. Në qofë se duham të japim hakun ose të bëjmë akuzën. Po. Sepse të gjitha gjërat i ka bërë për të shërbyer vetes vetë. Po. Dhe ai më thriste mua shpesh atere. Në prezidencë. Dhe kam bërë shumë biseda me të. Po. Dhe them që ka patur edhe ditë kur ai në zyrën e tij më fliste me zë të lartë që të dëgjonte dikush. Dhe unë habitesha ç'është ky ndrim i tonit, se nuk e di se ç'lloj tubash e mekanizmash kishte atje. Përgjimi. Dhe unë flisja me zë të lartë dhe thoshja atë që donte ai të thoshja. Tani Ramiz Alia është një kapitull më vete i kësaj historie. Ai ka luajtur qartas për të krijuar këtu një lloj pluralizmi politik që do t'i shërbente atij familjes ti dhe njerëzve të kastës së tija të dilnin shëndosh e mirë nga kjo histori, nga kjo gjurulldi e madhe që erdhi disi papritur për të tjerët, po jo për Ramizin. Cilat ishin raportet e Partisë Republikane me të në fillimet në krimin e saj? Me kë? Me Ramiz Alin. Ato raporte që kishin edhe më pas u krijua edhe Partia e Gjinushit. Po. Edhe shpesh bënim mbledhje atje në presidencë si do të manovrohen gjërat. Unë them që ai ishte i disponuar të ndihmonte edhe për gjëra banale, për gjërat e vogla, domethënë a do ketë një makinë Partia Republikane, a do ketë zyra ku di unë. Ai donte të ndihmonte këto parti të krijoheshin, por të kishte brenda njerëzit e tij dhe t'i mbante nën kontroll. Infiltroi njerëz në Partinë Republikane? Kryesisht me njerëz sigurimit. Infiltroi njerëz në Partinë Republikane? Nuk mund të them se në kjo punë ka dalë shëndoshe mirë Partia Demokratike, sepse ajo ishte objektivi kryesor. Ajo ishte partia e madhe, si. Me atë duhet shikonte si partnere. Dhe atje jam i sigur që ka bërë shumë infiltrime. Po tani, nuk merem me këto punë,
nuk di emra, si, s'duat i di fare. Si e gjykoni rolin e ti në, në historinë e Shqipërisë të viteve 90-92? Ishte një rol kalimtar i nevojshëm. Vetëm se ai duhet ta kishte bërë ndryshe. Si ndryshe? Do me thënë, ai duhet i kishte shpejtuar gjërat. Unë i thash një herë, mërë, i heq do ti këta mua Aslanin e atë që që Elbasanlin që që i heq pra, pa problem. Pse nuk i heq atëre, i thash. Në qofse, përgjigje? Në qofse nuk të vën atje me shpatulla në mur. Do t'i vi i koha, tha. Do me thënë, ai i vonon të gjërat. Ndofta sepse që shumë i sigurt me, me byrone, me komitetin qëndror, po? Ose sepse ishte i ngathët edhe disi i trëmbur. Zoti Godo, gjatë gjithë tyre viteve që jeni marrë... Tani po meremi me jetën e Ramizalis dhe jo me mua. Me, nga vitin 90 e këtej, nga gjithë angazhimet politike, cila kanë qenë momentet bëtë vështira për ju? Unë jam kujdesur vetëm për një gjë. Po? Të evitohet konflikti në sheshin Skënderbeg. Të evitohet lufta civile. Cilin vit, apo në gjitha vitet, po fliste? Në 91-shin, në 92-shin, në 96-ën, në 97-ën, gjithsa herë këj vënd ka kaluar në kriz. Unë i kam thënë vetës, mos shiko dhe aqë se çdo thonë për ty, shiko se ç'duhet të bësh për të ndihmuar që të mos ngjas katastrofa. Ka qenë bindja ime, ndoshta nuk është reale, se po të fillonim të vriteshim me njëri tjetërin, nuk do kishim më të ndalur. Dhe kjo ishte ajo që më rinte natë ditë në mendje. Emri ju është përmendur disa herë si një kandidat i mundshëm për president. Ju vjen keq që nuk u zgjodhët të post? Tani këto gjëra është zorti besoj njëri. Po për shembull vajzat e mia e din, e gruaja ime e di, që unë jam i lumtur që nuk hyra në këto punë. Dhe unë kam qenë krejt i sinqert. Përse jemi i lumtur? Në unë mund të bëhesha president vetëm të hapja gojën, kur u zgjodhë për herën e parë Recep Mejdani. Po. Le kam një episod me Recepin, më tha, shko përgatitu të mbash, se si president, a nuk më jepat fjalimin që ke përgatitu ti, tha, sepse dinte që vendosur ndërmjet ambasadës amerikane dhe Partisë Socialiste dhe të tjerve që president do tjetë Godua. Dikush nga dja, tha, po? Unë thash jo, nuk mund t'jem një president i zgjedhur na e majta. Se në atë kohë mund të isha bërë me të vërtet president. Isha më i ri, isha më tepër energji, mund ta merja për sipër. Po. Kurse kësaj herë, herën e dytë që më propozuan prapë, që propozoi edhe Berisha. Unë e kisha me gjysmë zemre. Po thash, gjithnjë kam patur... Për vitin 2002. Po, që gjithnjë kam patur këtë angazhim, që t'i shërbej këti vendi më aq sa të mundem, të mos të rriqem. Po pa kërkuar në një për vete. Për shembull kur bëheshin qeverit atëherë, jo kjo qeveria, jo qeverie dhe unitetit e ti, unë asë njëherë nuk mora në një post për vete. Kisha fuqi e mëroja dhe zëvëndës kërë ministra dhe ministra, për vete nuk jam angazhuar asë njëherë. Tani, të kjo puna e presidentit, unë do të pranoja vetëm me të vërtet, po të them që këto gjëra është zorë në, në këtë moralitet shoqëror dhe politik që është krijuar sot të t'i besoj njeri. Po, po unë po e them dhe nuk kam gale kush më beson. Nuk e doja. Po thash le të bëhet në qofë se emëritim shërben për të kaluar këtë krizë. Do të mbaj 2 vjetë dhe pas taj doja përdoreqen. Ky ishte mendimi im. U gjetë një zgjidhje tjetër. Në momentin kur bëri ceremonin topi atje, unë isha atje, thash lavdi Zotit, nuk jam unë ai atje që duhet mbaj këtë fjalim. Kjo është e vërteta lidhur me mua. Zoti Godo, edhe një pyetje. Ju keni 20 vjet karrierë politike intensive, në nivellet më të larta nuk u bë asnjëherë antar kabineti. Vajza juaj u bë ministre. Si ndihet një baba kur vajza arrin një gjë që babai nuk ka pasur, nuk ka dashur ta ketë? Mua më duk se e çova vajzën në luftë. Drejt për drejt. Po, dhe ashtu i thash. Ajo shkoj atje për dy gjëra. E para të jepte një ndim të sajnë për të kaluar atë krizën e papërballueshme që krijuar në shëndetësi. Për e thana që tani nuk duat i zëngoj. Një, dhe e dyta, edhe për t'i dhënë një farë ndihme Partisë Republikane të cilit ta të ngërçin se duhej të kish një... Përfaqësues në qeveri. Nuk mendova kur, as unë, as ajo se do të kishin një
përfitim personal në kjo punë. Në kjo, është fare jashtë diskutimit. Atëherë shkëputem dhe njerë dhe kthehem për 5 minutat e fundit. I mirëkthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Sabri Godo, një protagonist i njohur i jetës publike shqiptare për shumë vitesh, një intervistë fokusuar kryesisht te karriera dhe jeta e tij. Zoti Godo, meqense ju jeni i ndarë midis një njeriu të angazhuar politikisht, po quaj edhe ato vitet që keni luftuar në kohën e luftës, po quaj angazhimin politik tanishëm dhe letërsisë që ishte një nga pasionet ose angazhimet tuaja për shumë vite. Ju pyes, cila mbetet më e rëndësishme tek ju brenda jush sot? Unë do t'i ndaja blendi 50% dhe 50%. Mereni më me letërsi? Pse? Më lejosh të them pse. Letërsia ka qenë ushqimi im. Më ka mbajtur gjallë. Më ka vënë mendje në punë. Më ka bërë dhe zemrën më të ndjeshme. Më ka dhënë mundësi të kuptoj më shumë njerëzit. Të falë gjunahet, mëkatet e të tjerve, të shikoj më mirë veten. Të gjitha këto kanë lidhje me letërsin. Tani në politik, unë jam njeri atil që po mora përsi për një gjë, atë duhet a bëjt tamam. Edhe po të mija pështë hapet të mbilë këtë derë në studios tënde, dhe atë do të bëjt tamam. Dhe në politiku impenjova me gjithë shpirtë. Tani shumë njerës më pyesin dhe më thonë, pse nuk shkruan një liber për tërë këto që ke jetuar gjatë 20 vjetëve? Ma ka të në dhe ambasador të uaj. Njerë për arsye në thjeshtë se nuk kam asë një shënim. Nuk më binte në mënd se tani po bëj diçka... Që ndoshta ka një vlerë. Do të më duhet në të ardhmen. Isha tërësisht i zënë me ato që bëja. Po. Që me të vërtet të jepja kontributin tim për marveshje politike. Dhe kam organizuar shpesh të rjeza, në njëra ka dhënë diçka, në një tjetër ka dështuar, që vazhdonin deri pas mesnate, dhe që ishin, dhe më thënë, të pa mundura për të duruar, për shkak të nivelit të debateve, të budalëku të njerëzve, të kërkesave të tyre, të habitshme, duhet ishe shumë i duruar për të mund të bërbalë. Unë u kam shërbyer të gjithave. Pytja për e qëj më interesante dhe fundit. Keni jetuar në vitet e drejtimit mbretit Zogës, për e qëj koha Zogut. Keni jetuar në vitet e pushtimit italian. Si fmi, naturisht, në vitet e Zogut, për keni perceptim. Keni jetuar në vitet e komunizmit. Keni jetuar në atë periud post-komuniste që për e qëjmë tani. Si mund t'i përkufizonit drejtusit politik të Shqipërisë në këto vite? Nuk kanë lidhje me njëri tjetërin. Në që kuptim? Shmëllzogu është një figurë më vete. Ajo, periuda e okupacionit nuk duhet logaritet. Po, sepse ishin periud ndërmjetme. Nuk të temi tani ishin njerës që hynë në regjensë atje për të shërbyer, ase vlen të flasish për Jakomonin, fjalla vjen që ishte, ajo duhet shuar. Dhe me thënë, kemi tani tre regjime. Kemi monarkinë e kohë Zogut. Komunizmin. Komunizmin e Ndërhoqës. Kemi edhe demokracinë që duam ose s'duam neve mbanë disi vullën e Sali Berishës dhe mund të thuhet koha e Sali Berishës. Jo tërsisht, për si të gjukoni, si lider? Tani, mbretëria e bëri punën e vetë dhe mbeti në një gjendje stagnante. Nuk me gjithë që flitej oksidentalizmi e tjera, nuk ishte fuqi t'i hapte rrugët e zhvillimit këti vëndi. Por bëri rolin e sa historik, konsolidimin e shtetit Shqiptar. Si gjukoni figurën e mbretit Zog sot, krasuar me gjithë komentet që janë pasur? Një njeri jashtëzakonisht i aftë të mund të vendosi e rendin në një vënd të sunduar në turbulirat dhe kushdo Shqiptar kishte një pushk dhe i delte për Zot vetes vetë, dhe të arrije të ashtroj e këtë, dhe të vind të dita që një gjandar të bënd të zap të recop fshatra, kjo është merit e Zogut, nuk mund të mahojt. Tani cilat ishin pasojat shoqërore të kësaja, mund të bëjë ndryshe, e tjera, nuk ishte një regjim demokratik. Jo, pa të shumë. Ishte më tepër të i pare të një regjimi bizantin.
dhe e bëri kohën e vetë, nuk mund të qëndronte më gjatë, sepse nuk do të qënte diku. Kjo është për mua. E thënë si që mendoj, pa në një rezervë tani se kush për më dëgjon jashtë kësaj studio edhe qëfar do thotë, sepse legalistët kanë qënë miqtë e mi, pa. Me gjithë që ne kemi qënë armiqë si familje, unë kam qënë partia e parë që bërë aliancë me ta. Po vitet e komunizmit? A, periude e komunizmit tani, ka folë tër bota për të nuk kam qëtoj unë. Është një skëter, është një qdo njeri u janë hequr ripa në lëkur që nuk do t'i shlye në një herë. Me gjithë që tani, për shemëll, kemi një jetë tjetër, e këtë di unë, neve prapë mua të paktën, më kam betur ajo, një loj tiku, se tani që po flasë, kush po më dëgjonë të i brapa. Kjo nuk do të shlyet në njëherë. Po këto 20 vite të tranzicionit, ku ju keni qenë protagonist i rëndësishëm? Tani në këto 20 vite, dojë mos që kanë qenë vite të vërullshme, dhe stadi në cilin kemi mbritur është ndërtuar pak në pak. Qëfar u bëket që në fillim? Për mua gabimi më i madh ishte ajo që u quajt leta bëjmë rafsh, që u mbyll ajo që quaj industri e letë dhe u hodhën në rrugë 400.000 njerës. Gjithë që nuk e ka bërë asë një vënd tjetër ish socialistë. Mund të këshim bajtur ato punishte, ato fabrikat vogla, jo këto gigantit industrial, që njerëzit të mereshin me punë si fazë transitore, të ushqenin veten dhe të jepnin diçka. Ajo e futi vëndin një vështirësi të madhe dhe ishte gabimi madhë. Gabimi dyti rëndë ishte trajtimi çështjes pronave. U ngatrua që në 91-shin, dhe nuk po gjenë ndesin. Edhe shkoj duke u përkeqësuar gjendja deri në ditën e sotme, duke futur vendin në një telash të jashtëzakonshëm. Por them që, dhe them me bindje të plotë, që shohë në këto 4 vjetë të fundit qeverisjes, një përpjekje serioze për të ndryshuar këtë vend. Do akoma punë, është ekziston problemi i korrupsionit. Ekziston i gjallë. Dhe korrupsioni nuk është një vajisje, si që thonë disa, është një frenim, është ndryshk. Dhe me korupcionin akoma nuk kemi gjenëvi, dhe këtë Berisha duhet, më duket se e di, por duhet ta di edhe më mirë. Tani ka nisur kjo ndërtimi madh i rrugëve që është një frymëmarrje për tërë shqiptarët. Është hapur perspektiva europiane, edhe kjo gjithashtu të. Por duhet ndërkohë të forcohen institucionet, të zhvillohet më mirë jeta sociale dhe demokracia, të kemi një administrat më eficiente, të gjitha këto duhen, sepse s'mund të ecësh në një drejtim duke lënë mangët këtë drejtimet e tjera. Pjesën tjetër. Unë vetëm e shpresë që do të ecet në këto punë, dhe se do të kemi zhvillime pozitive. Cili është angazhimi ose impenjimi më i madh i ditës tuaj sot, pyetja e fundit? Impenjimi më i madh i ditës suaj sot? Sot? Po. Sot në përgjithësi. Sot ishte Blendi Ferziu. Se më duhej të kryesha, të ruhesha të për të ardhur në studio. Po, të lëmë këtë lloj humori bajat. Tani, preokupacioni im janë nipat. Thoshte një miku im kur pinte, nipat janë si Gjermani, thoshte, kur të pushton Gjermani. Dua që të rriten të shëndetshëm, të jenë të ndershëm si që janë tani, dhe të bëjnë rrugë në jetë. Më thënë, njeri unë nuk shlirohet në njëherë në përgjësi. Nga impenjimet. Unë mbusha në 8 gusht, 80 vjeqë. Së një moshë. Të më thoshe e për para 80 vjeqë, më duke të thoshe, ahu, kë e ka bërë kohën e vetë në. Dhe as tani nuk mund të them që unë jam i lirë. Unë jam në gjdo kohë në alarmë. Ra telefoni, ra zilja. Ambriti djali shëndoshe mirë në Romë, ku është vajza që bën tjetëri. Kjo është ajo. Lidhjet e pa fund që ka njeriu me jetën.
dhe që s'mund të ndërpritet sa kohë merë frymë dhe ka mëndje në vënd. Dhe nga kjo s'ka shpëtim. Dhe që këtë e ndimojnë që tjetë gjithmonë më në formë, besoj. Letë themi ashtu. Atëre, Zoti Godoj, ju falenderoj për këtë intervjistë si atë për rreth një orë e 5 minuta në këtë emision dhe shpresoj dhe besoj që do kemi shumë herë rast që jemi sërish. Kësmet. Nderuar teleshikues. Ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë me zotin Sabri Godoj, një protagonist i jetës dhe zhvillime politike, shoqërore, shqiptare dhe atyre letrare, që për vitin 1943 në vim. Do rishihemi sërish nesër mbrëmje. Natën e mirë dhe mirupafshim.